Super, në tokë në Netflix ku kam unë atë? I kam da unë. Se mos e morë seriozisht ti. Po qa thu ma, o mirë, o mirë, se me ty është hall, ty është sfida Big Brother, sfida ime me veten në Big Brother, sfida ime me mirin. Se bën gabime. Gabime Dhe nuk dua që ti bësh. Njerëzisht janë, kupton? Tani unë s'kam qenë 7 herë te kjo loja dhe po e bëj për të tetën Ti je për herën e 100 këtu. Aq aftë je. A mund ta bëjmë këtë gjën? A mund? Po, mund, mund, mund. Nu, them a mund. Mund, mund, mund ta bëjmë? Mund. Mund. Ta bëjmë mund. Po, ta bëjmë. Gjithë Ne po i marr shapën dhe dua të lahem për qejfin tim. Greta do shohësh se çfarë do bëj. Edhe është një... E të kuptim. There's also a camera there. Oh. E të kuptim. That's why. No. Shtriu ta si gjuhë. Kam marrë të shumë të thellë. Parçalla të stalla kjo. Po ta. Tash. I even in the toilet. Unë duke ne. Ja, së më firmë. Ah, okay. E, Of course. Çovi çfarë do të 26 ti më? Aso po të vogël. Për zotin po. Aja duket. Të dyja gocat duket më të vogla. Ti ke orën e Nuk di pse i kam emisionit ndaj. Kurse ne s'të nante kemi mbaru punë, po shkojmë ke 30. Kemi pas. Po valla, avash avash. Na shoh po se ke ditë. S'të 7, ë? Në mars po se mbaru punë. Prit pak. Ai vde. Jo, jo. Jo, jo, jo. Mos të merresh ashtu. Kur i bën ti një stand-up? Jo, Se mundesh- po pas. Jo, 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 s'ka qenë. Po, po, Sa jo po, ka po, qenë po, outside. Po, punën. S'ka Po, pas. su martova, po zjeta gruan deri në 30 vjeç. Dhe qenë mas 30 vjeç. Për këtë këshillon me Tanin, se Tani Po se gjeta deri në 30 dhe qenë mas 30-ave. Na Tani ndoga. ka këshilla të vlefshme. Këshillat e tanit nuk i marr më parasysh, po s'mi dha sa tan. E kam shku 2 vjet mbrapa tha grus time. Nuk dua si këshill më nga ty. Dashuri ishin fare me në luftë. Po unë s'tha çat kanë ty, ti the do t'jap këshilla. Do të thënë, Unë ta thash. Këmbgul. Nuk kam eksperienca, po më ndihmove mirë, po s'ndihmove. Që t'jo, s'ka bëngë. Është i është është i tmerrshëm. Është. A do kënaq. Është i tmerrshëm. Mira? Can you make up a little bit stand-up? Apo na e kanë zonë dhe këtë, s'po morëm vesh. S'dim gjë. Hë? S'dim gjë. Do të thënë, dolëm te momenti kështu tash, hajde zëm krevatën. Po. Në rregull. Po do dalit të flej jashtë pastaj. Ah. Nuk fitohet Big Brotheri duke zënë krevatet, ore shok. Ju luni, bëni çfarë doni, mua s'më intereson fare, po fare, po fare. Ai kam pyet, kam 3 ditë që pyet. Krevat atë Big Brother dhe pa kështu që në qoftë